Fillimit Franca, Shqipëria, e vendet e ndryshme, edhe unë e kisha për çudi edhe këto tha, që u tha ma herët, e kisha për një kolegës tam një ditë, më vjen diçka në lidhje me një klient, edhe më vjen edhe aty e kish shkru sipas Kodit Civil të Kosovës. Edhe u desht m'ja kthy pastaj, mi thonë bre koleg, këshyre bile edhe në ta qitë qati, a ka Kosova, se s'ka Kosova kod civil. Kosova ka një draft kodit civil, Po, i cili nuk ka kalue, për shka që arsye Të ndryshme ndoshta, po. Po s'ka kalu. Po, E tash kjo është, qati është i mirë për në gjona të lehta me përdur, për nëse i në fusha adekuate, nuk kem. Nuk duhet E tash në momentin informacione bazike, sot po kanë gjithë njerëz, gjithë qytetarët. E tash në rast se ti jep bën një mendim qoftë në rrjetet sociale, a kudo që është më i thellë, ato informacione ju mungojnë shumicës njerëzve, edhe ata e kanë problem me gjyku, e me jep mendim të në të thellë, qoftë për mirë, qoftë për keq. Ndërsa nëse e bën një diçka që është që e kuptoj çdo i dyti, atër lehtë e ka. Dikush që shta parafolësja ma herët, një të shaj, një katri, nashta pak të thët mirë e ke Por, pasë dhe por a jemi duke përdorur këtë lirinë e shprehjes ndoshta për të bashku apo për t'i përçuar njerëzit? Po e filloj kështu me Egzonin, edhe pastaj me.